Disa të është që merrin pjesë në këtë garë? Ky është viti i tretë që kur kanë filluar këto garat. Unë kam qenë pjesë herën e parë që kam marrë pjesë në këto gara. Kjo është i garë tipin mountain bike, domethënë mountain bike me bateri. Terreni është pak a shumë enduro, është nëpër kodra, nëpër male, me gjitha llojet e terreneve, me balt, me ujë, me lum, me gur. Do thënë po thot gjitha tipet e terreneve i shkel kë garë. Sot është ditë e bukur, po ka raste kur është ditë me shi, si e përballon? Po patjetër do bie shi, do vazhdosh gara të për shi. Atëherë sa orë stërvitje duan ju për? Unë nuk është se merrem për ditë me stërvitje, por pak a shumë jo me këtë lloj biciklete, me bicikleta të tjera jam goxha në lëvizje, domethënë, që mund të quhet si stërvitje. Keni ndonjë çmim në karrierën tuaj? Po, patjetër kam ca çmime. Si thash, kjo është garë e re. Domethënë organizatorët e kanë bërë është viti i tretë që organizohet. Edhe organizatorët kanë zgjedh këto lloj terrenesh dhe bëhet një herë në vit. Nuk janë domethënë gara që se edhe themi drejtën masiviteti i kësaj lloj gare në Shqipëri mungon. Nuk është se është masive, domethënë janë shumë e veçantë, shumë tipike, nuk është se marrin pjesë shumë garuzë, maksimum 20-30 garuzë marrin pjesë. Po ju jeni i apasionuar pas e garës? Po, unë jam i apasionuar mas mountain bike-ut, mas terrenit, bicikletën përgjithësi, gjitha llojet, po mountain bike-u është diçka e veçantë. Edhe çfarë mund të thonë diçka për bicikletën? Çfarë veçantë ka kjo bicikletë? Kjo lloj bicikletë? Këto lloj bicikleta janë të gjitha dobi amortizatorë. Amortizim para, amortizim brapa për shkak të terrenit fuqishëm. Është me bateri, të janë domethënë jemi ke kategoria e mountain bike, domethënë elektrike. Shala me ulje me zbritje. Këto janë bicikletat po thënë nga më të mira që prodhohen për male, për mountain bike, domethënë kjo tip. Çfarë do të terreni? Po, logjika kjo është. Pastaj varet edhe nga aftësitë e garuzës. Teknike patjetër, se ç'a limiti është ti bicikleta. Mund të shka dalë për gur, po ka dhe që ecin më shpejt edhe aty testohet më shumë bicikleta. Është rrezikshme si jo? Po patjetër që është rrezikshme. Çdo lloj sporti në Shqipëri që është në malë është rrezikshëm se ne kemi malë shumë. Shqipëria është vend malor, ka 65% malë. Atëherë cila është etapa më e vështirë që keni zhvilluar në Shqipëri? Po më e vështira me këtë mountain bike kemi po themi viti i dytë, kjo qenë një goxha e vështirë teknikisht. Viti i dytë që bie vjet, domethënë. Ku çfarë re? Pjesë e Petrelës nga mbrapa. Faleminderit, ju uroj sukses. Faleminderit.